Kremlini mirëmasa pas frikës për protesta gjatë lojrave olimpike në Soçi nga grupet që mbrojnë të drejtat e homoseksualve. Presidenti Rusisë Vladimir Putin ka ndaluar demonstrata dhe tubimet gjatë 2 muajve gjysmë në Soçi në periudhën para dhe pas lojrave olimpike dimërore në Soçi në vitin 2014. Gazeta zyrtare e qeverisë ka publikuar të premten dekretin presidencial në të cilën janë shënuar një grup i masave për ashpërsimin e sigurisë gjatë lojrave. Në këtë dekret thuhet se tubimet, grumbullimet, demonstrata, marshet dhe pengesat janë të ndaluara nga 7 janari deri në 21 mars të vitit 2014. Lojrat olimpike në Soçi mbahen prej 7 deri më 24 shkurt, ndërsa paraolimpikët garojnë nga data 7 deri më 16 shkurt. Ky dekret presidencial menjëherë është dënuar nga aktivistët, që e kanë vlerësuar si jo kushtetues dhe diçka që mund të shfrytëzohet për shpërndarje nga policia të çfarëdo proteste.